Kush e gjen veten, kjo shenje e zodiakut nuk e ka fare problem të jetë vetëm për Shën Valentin. Ka një arsye të mirë pse ka shumë njerëzve u pëlqen të jenë beqar dhe jo në një marrëdhënie të përkushtuar dhe kjo është sepse përvoja i ka mësuar të ndjekin zemrën e tyre siç bën kjo shenjë horoskopit. Peshqit në veçanti nuk e kanë fare problem që ky Shën Valentin i ka gjetur vetëm. E ndoshta edhe ai radhës mund të jetë po njësoj. Ju pëlqen të jeni të dashuruar dhe keni pasur shumë përvoja të shkëlqyera, por çdo lidhje dashurie ka lënë një përshtypje në zemrën tuaj dhe shumë prej tyre janë të dhimbshme. Ju ndjeni se jeta tashmë është mjaft e dhimbshme dhe gjatë treshit të hënës me Venusin, mbretësia juaj ju thotë të vazhdoni të bëni gjërat sipas mënyrës tuaj dhe se kompromisi nuk është i nevojshëm sot. Por ka një arsye kryesore pse ndiheni më mirë duke qenë beqar dhe kjo është sepse nuk dëshironi të ndani. Ju nuk dëshironi të hiqni dorë nga diçka për të kënaqur ndjeshmëritë e dikujt tjetër. Të qenurit beqar ju lejon të mos bëni asnjë kërkesë nga një personi tjetër, sepse e dini që nëse e kërkoni, mund të refuzoheni. Statistikat thonë se janë të shumta çiftet që nuk janë të sigurt nëse partneri tyre aktual është apo jo i duhuri. Shtojnë i kësaj pasigurinë edhe një gabim në ditën e Shën Valentinit. Ka nga ata njerëz cilëve dita e të dashuruarve u duket klishe, apo nga ata që mendojnë se Shën Valentini është çdo ditë. Megjithatë, nëse ju nuk bëni pjesë te ky grup, do të bëni të mirë t'ja komunikonit këtë partnerit tuaj.